Të nderuar shikues, ju përshëndes me kudo që jeni, si gjithherë jeni me emisionin Vlera të Folklorit në televizionin Darsma. Kësaj radhe për ta realizuar këtë emision jemi në odën e Ragib Bytyqit, në fshatin Nishorc, komuna Suarekës, pikrisht në lagjen Brahaj të Nishorit. Është një odë me traditë bujare, është një odë me traditë kombëtare, është një odë dhe një vend ku thojnë fjalë popullore Zoti s'ka thonë me dek, por këta kanë dalë me vdek në kohën edhe në luftën e fundit. Janë dy vlazen, janë dy rapsad, cilë ju kanë përgjigjë gjithherë kangës, ju kanë përgjigjë edhe luftës. Vlazë Zoti që ku jemë sot, më konakun e tyne, kemi bo emisione edhe hera tjera me ta, po kësaj radhe pikrisht janë këta dy rapsad që dhe të na këndojnë sante, por edhe paka shumë dhe të flasmi edhe për biografin apo historin e odës tyne, të familjes tyne dhe të karierës tyne. Ragib Bytyqi dhe Florim Bytyqi. Ne ju përshëndesmi në emër të shikuesve, një herit, dua t'i prezantoj Bajram Gashin apo Bajram Bojen, një rapsod i njoftun, veteran i folklorit nga Boja Malisheves, si dhe Recep Abazin, profesorin nga Medvegja. Flasmi shumë për Recepin, jo flasmi shumë, po mund me fol shumë, dhe flasmi pak ma vonë. Ramadan Brahaj, kolegu i Ragibit dhe Florimit, si dhe Azem Matoshi, Azem Osmani nga Gjelani, shok i yni. I falinderit edhe Florimit, shpëtimit. Avdi Bytyqi. Avdi Bytyqi. Sami, vlavi, sami ju, edhe ai djali po na shërben atje, falënderoj shumë, djali Ragibit. Na e bënëm një hymje të emisionit këtu, në odën tonë, po të thojna koftë mirë që erdhëm këtu, po tash mirë se erdhë ju në emisionin tonë, edhe në emisionin e televizionit Darsma, por edhe gjithë shikuzve që me padurim gjithëherë presin këtë emision. Mirë se erdhë, ju, edhe ne mirë se gjithëm emisionin e juj. Inshallah, Zoti është problem për punën që e bani për me majtë folklorin gjallë. Falënderit shumë. Që është e prezentove dhe vetë, nuk po ima nej, ne jemi vlazen me Florimin, kënojmë këtë gjatë do vjetë. Jo, unë e jahun njësë ma banë, ma herët pak, po edhe kjo shumë herët. Unë e dhe të ndërprej këtu. Po. Oda e po, juj, po, ka shërby në shumë kohëna. Deshta me u kryhë. Në rajullë, pandere shumë. Na, në gjithë lagën tonë, tash me thonë në kjoj bjenë reklam, po le ti bjenë edhe reklam. Në realitet është. Se realiteti është shumë, 100% jam i sigur që në realitet. Na, vim prej familjes shpijës Homs Balijës. Homs Balijës. Shpija Homs Balijës o konë një ndër shpijat matë pasuna në komunën, nivel komunal të Suarekës. Jo lumët. Babgjyshin jam, Babgjyshi Bacit Avdi edhe Babgjyshi Bacit Isi ish në emisionin ma herët, tre vlazën janë konë, një akon e Zoti Shpijës, një akon e Qoban, një ka livru me 12 pen kije dhe tre vlazën i kanë ble 45 hektar tokë në qitë mahalë. Të në arat janë me emën të filonit, filonit, filonit. Që ta tre vlazën i kanë ble. Edhe i kanë ofër më zbohë dhe më dhe përmi 50 hektar zave, dronë tona. U da Homs Balijës o konë, gjithë mbol mikë pritë se krejt burat e njoftën qësaj komune kanë hangër bukë, rëmë blaca, banushtë të dhari, i Suarekës, kur t'i shaga i Gerikosit, po bajatari i Suarekës, edhe miqët i ka pasë krejtë portë. Motërën e miqës Homs e ka pasë kur t'i shaga i Gerikosit. I Gerikosit. I Gerikosit, kur t'i shaga, ajo konë shpi shumë e fortë. Kështu që të na në qitë lagjë, po dhe në ka thunë, ka oda që nuk këm shelë dira kur. Ju lumët. Unë e këm falë në emisionin e parë dhe sa herë të kam rast me thonë, me dalë para kam, herës në emision, do të përseris që kjo dira odës nuk u dzenë më mshelë kur. Pa qelës është. Këm thonë kur të gjoni mshelë, thene, jeni mrena se s'ka problema të lumët. Të lumët. Jeni të mirë se ardhën. Kjo fletë shumë. Gjithë, ju falenderoj shumë dhe juve. Kjo fletë shumë. Inshallah, Zoti në animon krejtë shqiptarve edhe njeve. Amen, falenderoj shumë. Ju jeni, na jemi mi njës, gjithëherë kemi thonë njës që kanë morë pushka në dalë, nuk ka thonë Zoti me dek.
por jemi me njerëz gjithherë për ata që kanë dalë me degë për këtë vend. Gjem, po, gjem si shumë shokë edhe na, patëm fatin, me pas, me marë pushken, me dalë, qatë sa kemi pas mundësi minimuma 10, kur në ka thirë. Ashtë e vërtit. Edhe nimi herë nëse bjen puna me në thirë, na do t'i përgjizmi, dhash zoti pozitivisht, jo me pasuja negativë. Gjitha tjera dhe të qitë një unësh, atë shgjime që i kemë. Absolut, nuk kashtë asë një rrugë tjetër që e zavendëson mundin për mi shërbua dheut edhe po. Shumë fanderit. Plërim? Urnëgjë. Si i rritë, ka ra me bo izmet shumë, ke pritu nëjherë me bo izmet në për nëdë? Ja, s'kom pritu se kene pas më safirë gjithë mirë. Gjithë mirë? Po, gjithë mirë kene pas së kërë sante, edhe ju falendera juve, edhe televizionin dashma, edhe gjithë stafin e juj, ju falendera shumë, edhe këta musafirë, këta kolegë e këti falendera. Shumë fanderit, shumë fanderit. Kongën nuk e keni ju, me një fjallë, nuk e keni pas kur pasion të fitimit të interesit. Ju e një morë me punt njërësës. Jo, na ma shumë. Edhe punt juja zanatit, mirë po, kjo prej vullnetit të mire, të e dasht historien, të e dasht qashtin komtare, su kur pushken, ashtu e kini marrë edhe kongën pak ma heret. Une dhe ta veti pak bacen bajram këtu, po më skesh një tjerë se kjo është humorist, e të një dhe me kalzu për në me, jë shtin me kesh. Dë tri fjallë për familjen dhe për shpijen, Oden, dhe për këta dy kolegë, shok të të edhe pse janë gjeneratë shumë matë rriseti. Po, jënë më tëri. Edhe unë e gjemi i përshëndes. Pandiret shumë. I përshëndes edhe këta që jënë këtë gjithë. I përshëndes edhe ta që në shikujnë programin e dashmes. Shumë drejt jetë e fullë. Edhe i përshëndes edhe rapsënd. Shumë pandiret. Pra, për Ragipin edhe Flërimin, kishë në me thonë se këta tregun për shpi, dë vetë që shënë këtë parë dhe tyne, edhe unë shumë e vërtet. Po unë edhe pas përse unë jëmë dhondre një shorit, e dhondre i bëtyqit. Ma i heshëm se një shorit s'pas ka për ty. Për mua s'ka as qytet, as... As gjithë me dhe. Ma i mirë se një shorit. Bravo. Se një fabrik që i prodhën, e qëtë material të mirë, mu më ka mu shpijen, e falenderej dhe zotin, edhe fatin e falenderej. A po, a? Po, valoj. A, një falenderej. Për Agipin, këta thoa dhe vetë përgjët që këta kanë posë, nuk o që i kanë posë traditë me kënu, edhe Agipi ka thonë që ashtu. Jo për interes, thash. Jo për interes, po këta kanë posë hobi për zemrës. Për zemrës. Kanë shku me këngëtarë, kanë një këngëtarë të mirë, mor Agipi ka hesë, edhe me drenjës, edhe me gjithë këngëtarë ka shku, edhe i ka hinë zemrë folklori. Historia e këmbit. Këmbit i ka hinë zemrë, tani edhe Flërimin, edhe kanë posë fatë këta, që i kanë kënu dy vlazën, edhe i kanë po e kongë të kombinune, kanë qitë kongë të reja, për 20-30 kongë i kora gjibit veta që i ka qitë. Po, edhe me sukses piknurë. Edhe me sukses. Edhe të vjetra të animo, të rapsët dhe kështu, që thujmë na me kongë të rejdoz, i kënuin, e ju përshëndes gjithve. Përshëndes shumë. Me njerë që është. Ta është po lidhë mi pak të kongën, pika shkurta, ju thatë që një kod gjatë bajegi shumë, me vite jeni të kënue, e përmeni Baca Bajram, keni kongë t'jujat, tekstet jujat? Po, që. Mësë që patëm, patin me kongë pjestartë, ushtëri simtore, dhe para luftë e kemi qitë kongë të reja, t'kohës, do të të... Po, aja, si së da periud i ka të veta. Si së da periud i ka kongë të veta. Mirë, po da për në shpirt, në rrasë e pyt për në shpirt, unë i kam kongë të vjetra. Tërshmet. Dë ma tërshmet. Dijet, se me të i rrit. Asë një njëri nuk mund me ndërtu një shtepi pa temel. Pa temel, është e vërtit. Temeli i kongës buron në kongë të vjetra, tu fillu prej Skënderbeut, e te këti e rti të majmërami. Te lufta fungë. Kongë të reja janë prej Ademjasharit, ishala zote është përblen edhe e pagun, edhe gjitha ta që i kanë ra për këtë tokë, ishala zote. Edhe që i kanë punu për këtë tokë. Edhe që i kanë punu me një mënyra për me një tjetër. Unë e një që nërë këmë për lafdi që oftë pushka dhe pena që e ka si liri në Kosovës. Që kjo liri që onë së në bëja së matë mëllë, së matë vogël. Po, në mundësi shkujnë sa. Kështu që i kemi bënë kongë të reja, e kongë që i këmë bënë e tekstet, i këmë bënë direk që aty në njerëzve që i këmë vërrus me që të duar. Po, a? Po. Të lumët. Dëherë të lumët. Që i kanë rrë dëshmurë në bitë frantit, e kanë tërhjek, shukë, tarën pej frantit,
edhe e kanë prongë dhe e kemi vorros, edhe e kumë rivorros prap me që të duhe. Lumët. Halal ju kuf 1 milion herë, isha Allah Zotë ishë problem. Shumë panderit. Zitha ta që në mënu, isha Allah Zotë ishë problem. Shumë panderit. Edhe gjithë herë, isha Allah, asë një person që një herë ka morë frymë dhe e ka dosht këtë vend me lësh zemre, si thëjmë na, thëjmë, kur Zotë i më se hupte. Amin. Kush sa ka mujtë? Aj që lërim... mëruat për mirë. Na me full kjena shumë shka. Po. Te konga bashkëpunimi me vla, qysh për shkanë? Mirë. Mirë, po në shkanë bashkëpunimi me vlaven. Kemi din të mi, ato një diktina edhe shkojna mirë. E po, vesh një, tash trit e juj, pasardh e juj, po thujmë tash. A kanë në hatjen këtë zhonër, apo në muzikë në përgjësi? Gjemë kluin edhe vlaznit, kluin vëllaj mirë si na, po nuk dojnë, na nuk kemi marrë, më tregu, nuk kemi marrë në dhonën shumë mas kongës, më thoa vete, për mene edhe gjela mas njërësës, na punojmë dërtim. Unë e thash me djërësën e vetë, po. Mirë, po për kongë, kënjojnë ata, po jo, me dalë, në po në kënjojnë. Trit, apo e dojnë? E dojnë, po, do e dojnë folklorin, do e dojnë pak populloren, kënjojnë, edhe vlaznit, edhe djali jam kënjojnë populore, kënjojnë mirë, edhe folklorin e një vëllaj, po, do t'i përshëndesmi, gurbeqar, do t'i përshëndesmi, një ndërta, t'i përshëndesmi, keni mundësin edhe ju t'i përshëndenti familjen e ju që i keni në gurbet. Me shumë knaqësi, i përshëndes vlaznit, Zaimin, Enverin, Limonin, Tamentorin edhe Labinotin, djalin e vllavit Gazmanin, mingjen në Austri me krejt familjen, edhe gjithë ata që gjinden jashtë derës shtëpisë vetë që ndalë për një dinar. Me fitu edhe me majtë familjen, inshallah Zoti, gjithë mojnë ju ndihmojnë edhe ishë problem. Po më stishtë gërbeti me një mjami personal, nështë ne ishmi halë unë që në shkam. Me trikon. Lumë juja. Unë me ndojë se Sicili në të venin e vetë e ka dhonë në kontributin e vetë. Sigurisht. Po më stishtë me dhe konë edhe na këtu, ata atje, veç ata atje, pa konë edhe na këtu. Ne jemi të lidhur, halë, zinëgjirë, njoni me tjetërin. Njoni me tjetërin. Unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë. Ta shjalom radhën kongës me të kongë cilat i keni përgatit për shikusit tonë.
do bimë janë do vali, zi ka për bajke pion.
Hey, boy.
сова дєпя і шитой. Oh,
Grita amor,
Pra erdhë funi këti emisionit të cilën e realizum si që paralajmërova edhe në fillim nodën e Ragi Bityqit me vllahun Florim Bityqi, por ishte knasi e veçantë me pritjen dhe me atmosferën që na krijuan me këngë dhe gjithë muhabetin bujar. Falënderit edhe njëherë, pra 2-3 fjalë Ragi Bityqi për fund, një bashkëpunim me Ramadan Brahën, sepse gjatë emisionit ju bashkan gjithë edhe Ramadani me juve. Po Gjim, për ju edhe për shikus gjithë, ju falënderit që keni ardhur na vizitu mas pari. Na jemi munu me kënjë në qasë sa mujmë dhe qasë sa dim. Ishte kënësi. Edhe në fillim ja këmë njësë unë e qështashtë dhe maherët me vlavin me kënjë, po mas lufte, doni ka kënjë me një shok detin, me Hamitin, Indjeri, Rameti, Pas Shpirti, shala zotje ka su në gjenet. Amin. Edhe kështu që mas lufte, na ja këna njësë me donin me kënjë, është të kënjë me njëve në përdasma, qato shka i kemë. Shumë bukur. Dan, qësh për shkon bashkëpunimi me vllaznit Bityqi. Po, vllai që mirë. Mirë, a? Po, sa zotën te që tash ti po që 6 vite bona. Keni dorë, s'ma keni ahenjë, keni. Keni dorë më tikë që ndër me neve ka pak. Keni edhe ne ja. Edhe ne kemi gati të përditshme. Kre plakin e keni. Po, plakin e kemi kërë. Falenderoj shumë plakin, po. Falenderit edhe ju që keni ardhe, keni gjithë kohë. Falenderit edhe juve. Gjithë shikust i përshëndesmi. Kuda që janë gurbet në Kosovë edhe jashtë Kosovë, sigurisht këtë televizion shifet dhe i përshëndesme dhe njerë dhe shihmin takimin e radhës kësmet prej Zotit në emisionet tjera. Inshallah Zotit janë gatë në të mira.